Lejoni një gjë të bëjtë qartë. Aleatët ton i kemi në krah. Aleatët ton as njëherë nuk kanë qenë kundër kushtetutës së Kosovës. Aleatët ton as njëherë nuk kanë qenë pro dinarit serb. Aleatët ton as njëherë nuk kanë qenë kundër sundimit të ligjit. Për kundrazi, këtë kushtetut dhe çdo sukses që e kemi arritur në Republikën e Kosovës, e kemi arritur bashkë me aleatët tonë tradicional, përfshirë Shtetet e Bashkuara, Gjermaninë dhe shtetet e tjera. Rrjedhimisht, unë nuk shoh asgjë abnormale në bashkëpunimin ndërmjet institucioneve të Republikës së Kosovës dhe aleatëve tonë ndërkombëtar në gjetjen e rrugëve shumë efektive në përmjet të cilave do të informoheshin qytetarët e Republikës së Kosovës, se si do të zbatohet rregulloria e BÇK-s, e cila në fakt nuk është rregullore kundër dinarit, nuk është rregullore që e përmend ndonjë dinarin, por është rregullore që ka të bëjë me parandalimin e spastrimit të parave, është rregullore që ka të bëjë me parandalimin e korrupsionit, e shumë e shumë masa të tjera të cilat janë para parë aty. Angesichts aktueller Spannung mit Serbien und der serbischen Minderheit im Kosovo ausdrücklich noch einmal an Besonnenheit und Umsicht. Das ist jetzt, glaube ich, noch einmal gesagt, das Gebot der Stunde. Perspektivisch müssen alle Seiten, auch Kosovo, natürlich immer wieder zur Entspannung beitragen. Und trotzdem, da beißt die Maus den Faden nicht ab. Die Rolle Serbiens ist hier natürlich eine ganz besondere, auf die wir aufmerksam weiter immer darum, dass das Kosovo ein Recht darauf hat, seine eigenen Strukturen, seine eigenen Gesetze umzusetzen im ganzen Land. Und gleichzeitig gehört zur Deeskalation zum Beispiel auch dazu, nach unserem Verständnis, eine berechtigte, eine legitime Maßnahme wie die Einführung des Euro in allen Bereichen des Landes, dass das legitim ist, dass es aber vielleicht manchmal gut wäre, das besser zu kommunizieren und administrativ so abzubilden, dass sich niemand verschreckt fühlt, insbesondere die Menschen, die es am Ende im Nordkosovo betrifft. Frage des Dinar, beides ist völlig legitim, beides ist völlig nachvollziehbar, aber gerade beim Dinar wird eben deutlich, wenn man es versieht mit einer starren Frist zum 1. Februar, löst man Probleme aus, die dann eben eine Minderheit der kosovarischen Bevölkerung im Norden Kosovos in große Schwierigkeiten bringen kann und damit eben im Zweifel weniger zu Deeskalation und zum Dialog beiträgt, als wenn man das trotzdem macht, aber eben mit entsprechenden Übergangsfristen versieht. Das ist dann die Sichtweise eines Freundes, ohne dass ich mich in die inneren Angelegenheiten einmischen wollen würde. Zur Frage der NATO-Mitgliedschaft. Në vitin 2013 është nënshkruar një marrëveshje ndërkombëtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e cila është edhe e ratifikuar në parlament. E nënshkruar nga kryeministri i atëhershëm i Serbisë dhe kryeministri i atëhershëm i Kosovës, ku parashihet ndër të tjera që Serbia ka detyrim që t'i zhbëjë të gjitha strukturat e saj ilegale apo paralele në Kosovë. Që nga atëherë jo vetëm që Serbia nuk ka ndërmarrë masa që t'i zhbëjë këto struktura, por në veçanti strukturat ilegale të sigurisë i ka fuqizuar deri në masën që sot ato janë shëndruar në banda të cilat organizojnë edhe sulme terroriste kundër Republikës së Kosovës. Pra, Kosova ka obligim kushtetues, Kosova ka obligim ndërkombëtar që rrjedh nga marrëveshjet e Brukselit, dhe Kosova ka obligim ligjor që këto struktura të cilat mund të rrezikojnë sigurinë tonë kombëtare, mos t'i lejoj të funksionojnë dhe të sigurohemi që gjithë qytetarët tanë pa dallim përfshi serbët të integrohen në shoqërinë tonë, në institucionet tona publike dhe të respektohet kushtetuta. Hetimet zyrtare konfirmojnë se prapa këtij sulmi terrorist dhe akti agresioni kundër Republikës sonë qëndron Serbia dhe institucionet e saj, nga organizimi te furnizimi me armatim e pajisje deri te financimi dhe trajnimi i terroristëve në bazat e tyre ushtarake. Sot, në vend se Serbia ti ekstradoi terroristët, vazhdon të inkurajoj ata për ta destabilizuar Kosovën dhe rajonin, për deri sa për fat të keqë Serbisë nuk janë shqiptuar masa nga ana e Bashkimit Evropian. Të gjitha dëshmit që ne i marim nga institucionet tona të sigurisë,
tregojnë që Serbia vazhdon të planifikoj sulme të reja. Ajo që parë dua të siguroj qytetarët e Kosovës është që Serbia nuk do t'ja dalë. Klar zu machen, es gibt hier Unterstützung internationaler Art, eben auch im Zweifel militärisch, zur Absicherung des Friedens. Und gleichzeitig gucken wir mit dem Blick drauf, den ich eben in meinem Eingangsstatement klar gemacht habe, dass Dialog und Deeskalation dazu gehören. Und dabei geht es, der EU-Normalisierungsdialog muss schnell wieder aufgegriffen werden. Nur dann kriegen wir es hin, die Annäherung an die Europäische Union mit der Perspektive, die wir alle wollen, auch wirklich zu realisieren. Dazu gehört die Umsetzung zum Beispiel des ORIT-Maßnahmenkatalogs. Das muss das Ziel bleiben, um die jeweilige Annäherung und Deeskalation dann auch wirklich gewährleisten zu können. Denn am Ende bleibt das Ziel, der Beitritt aller 6 Westbalkanländer ist Priorität unseres Engagements, der Beitritt zur Europäischen Union. Und wir wissen auch, dass die Frage der Anerkennung des Kosovo diese Bemühungen natürlich erschwert. Es gibt nach wie vor 5 EU-Länder, die leider das Kosovo noch nicht anerkannt haben. Seien Sie versichert, wir werben weiter dafür, weil wir glauben, dass das der einzig richtige Weg ist. Qëllimet i kemi të përbashkëta, dhe ajo është mbrojtja e kushtetutës së vendit, mbrojtja e sovranitetit, shtyrja përpara e sundimit të ligjit në çdo cep të territorit të Kosovës, po njëkohësisht edhe arritja e dakordimit me aleatët tonë sa i përket kësaj çështje. Metodat që i shfrytëzojmë për të arritur këtë dakordim mund t'i kemi të ndryshme, por qëllimet asnjëherë.